Nga Edi Rama dhe lubia. Çoje ku të duash ti atë, që të kapë edhe ty si skllav. Po ajo mbetet kryehajdutja e shqiptarëve pas Edi Ramës. Dhe tani doni të... Raporti nuk miratohet. Raporti duhet të lexohet këtu, duhet të lexohet këtu dhe mbi bazën e raportit të lexuar të Këshillit të Ministrave të bëhen diskutimet dhe pastaj të votohet rezoluta. Ju krijoni agjendën sipas qejfit tuaj, por nuk është kështu. Si ka mundësi të diskutojmë për një raport që nuk e dinë qytetarët se çfarë është? Pse ua fshihni qytetarëve raportin ju? Pse ua fshihni qytetarëve raportin? Cili është? Sepse e keni mbushur me mashtrime, të dashur qytetarë. E kanë mbushur fund e krye me mashtrime. Nuk guxojnë t'i dalin zot raportit. Skandal! Nuk arrini deri këtu. Keni detyrim ndaj qytetarëve të dalë këtu, të lexohet raporti, meqenëse Përfundoni, ju lutem. Po tani, si të përfundoj unë, kur ju kërkoni të diskutohet për një raport që nuk dinë qytetarët se çfarë është? A e mendoni ju se çfarë kryeni këtu? A e mendoni? Si mund të pranosh ti një gjë të tillë, zoti kryetar? Të flasësh për integrimin, një raport të tërë dhe s'ke një fjalë, qytetarët nuk dinë ç'është thënë. Çfarë jeni ju, a më thoni? Shpellë mafie? Po. Dhe ju që po më shihni atje, do të bëj një pyetje unë këtu. Si ka mundësi që ajo e quan pallosh i gjatë dhe ai bën gjithçka për ta mbrojtur, kurse ti e quan Skënderbeg dhe të flak. Cila është? Cila është arsyeja? Përfundoni, ju lutem.